që kjo qeveri ka dështuar në menaxhimin e shtetit pasi në të gjitha kategoritë buxhetore ku shpenzueshmëria buxhetore ka qenë ndër më të dobëtat në historinë të vendit. Dhe kjo po vazhdon ministri me siguri që i përmendi disa shifra, por minister para një jave e kom një statistik ende ka ministri që zero ka investime kapitale. Buxheti i shtetit nga qeveria Kurti në vazhdimësi po përgatitet nga pushteti i shumicës, ku me ignorancë e tendenca janë përjashtuar kërkesat e drejta të shoqërisë civile, sindikatave, deputetëve dhe të gjitha institucionet lokale e qendrore. Me që jemi tek tema e buxhetit, realiteti tregon që ndarja buxhetore dhe shpenzueshmëria e paras publike ka qenë gabim dhe jo adekuate. Ky buxhet nuk ka qenë buxheti që ka vlerësuar drejt mjeket, policët, mësimdhënësit, pensionistët dhe të gjithë profesionistët e nënpunësit që janë zyrtar publik të shtetit. Nuk ka qenë buxheti që ka ndihmuar sektorin privat në rritjen e pagës minimale në shumën e nevojshme. Nuk ka qenë buxheti që ka parapar krijimin e sigurimeve shëndetësore.